Cilësinë e koordinatorit kombëtar kundër korrupsionit, jam sot këtu për të përshëndetur arrestimet e fundit të bëra nga policia me urdhër të prokurorisë. Aksioni është një dëshmi e qartë e angazhimit plot të qeverisë për të luftuar korrupsionin. Ndaj këdo, kujdo që ai profeson. Dëshiroj të përkërzoj prokurorinë, e cila çoi deri në fund një hetim të nisur nga departamenti antikorrupsion pranë kryeministrit. Gjithashtu, inkurajojmë prokurorinë të veprojë në të njëjtën mënyrë me të gjitha denoncimet e bëra nga qeveria, qoftë për zyrtar të 18 muajve të fundit të qeverisje, qoftë për zyrtar të qeverive të kaluara, çfarëdo pozicioni dhe niveli qeverisjes që ato kanë qenë. Kultura e pandëshkueshmërisë nuk do të ketë vend në qeverinë tonë dhe ky fenomen do të marrë fund një herë e përgjithmonë. Ne mbetemi më të vendosur se kurrë për të luftuar korrupsionin. Këtë fenomen i cili ka ngërthyer shoqërinë tonë dhe që tenton të vërë fre zhvillimit qëndrueshëm të Shqipërisë. Ky rast tregon edhe një herë se vetëm përmes një bashkërendimi të mirë dhe të frytshëm të institucioneve ligjzbatuese do të kemi rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit.